Mirë, hape mendjen tënde, po të prindërve të tu. Okej, kur i kam thënë prindërve që jam me këtë person, atë dite, i kam thënë mamit parës, ajo u bë shumë keq. Me thënë drejtën shumë e vështirë. U bë shumë shumë keq, dhe kur ka ikur, e kam parë deri në fund rrugës nga dretari, duke qarë. Se iku me lotë në zima të shpatu dhe ngrisur e këshu. Më duke si kura thiva zebrën. Kura thash babit, më ka dërgura një letër. Si, të me thënë, aji mentaliteti shqiptarë të rëgonë të moralin. Punë së përbëja zgjithë për moralishme. Këshu që kjo më lëndoj pak. Për dy vite rrish më apinë nuk ka folë fare. Dy vite që kam qënë, se ja të rëgova direkt dhe sa u lidha me të përshu. Qënë në kishe ti në shpia, për kishe në? Djali ka gjithë, gjithë me mua. Djali e kam supportuzi më të madhë. Kam dashur t'ja thoj, sa e që shikoja, doja t'ja thosh, ofa, unë jam këshu. Po nuk ma bënd të shpire, sosha, nëse ky, nuk do më flasin më mua, unë do jetoj do. Paktën e të zdoj t'a humbje, vlajnë. Relatën me vlajnë, nuk do jetoj humbje, se thash, nëse ky mua nuk do më doj, shu si gjam, atër, unë nuk do atjetoj ma. Shëndodhe pas të e kërëja, ja kam thënë se nuk kria do të më. Normal. I kam thënë në 7 mas dite, kam qenë të go bërë gatit për dalë me shoqet. Nuk më mandë të shpiti qoha një mesaj, i thash, vla, duat të them diqka, i thash, ka shko që duat të them, por nuk kam pasu kudzimin të them. Unë jam gej, që kam qenë gjithë kohës. Dhe kjo nuk më këthejmë përgjigje për 3 orë. Kam qenë në 11 darkës, 11 dhe pak, ku vëdhëm kur vjen mesajji. Dhe kam qenë jashtë me shoqet, shof mesajin, dhe mesajë që thot, kjo nuk është zgjedhje, ti këshu ke lindur, nuk kam pëse të të urej, ose nuk kam pëse mos të të dua, unë të dua njësoj, si që kam dashur gjithmonë. Në këto moment që unë, të më thonë, unë djeva shumë emocionuar, nuk po bibisojsh në sytë, e lezoja mesajë, thosht, me gjithmonë këshu, vaj imë të thot të gjë, se vaj imë është nga të njërës që janë shumë strikt, gjithë jetë ka qënë shumë strikt me mua. Dhe ku ma tha këtë gjë, më dukë si kur dole nga burgu.